të më presë buzëqeshur, Sokol Djali i Kosovës. A ka ndonjë poezi që ja keni kushtu një një tjetrit? Po, kam poezin e fillimit martesës, që më ka rrjedhë pikrisht nga, po, kam dhe poezi tira të përgjithshme për dashurinë, që zotë thotë që jemi protagonist një. Okej, okay, nëse e marrë mend, do me thonë Vlora, kësha dashur me... Vështë, ja, këtu e kam. Okej. Okay. Cilën të një të përgjithshme të dashurisë, apo këtë që... Po, qoftë ajo... Qoftë, kjo që është e ndjerë personalja, në regullë, cilën të duash. Okej. Okay. Vesh, më lejoni, sa të gjej, shpejt e gjej, po. Ishin përgatitjet e martesës, entuziazmi ato, dhe ndoshta ju shërben dhe qifteve, që vërtet është një institucion që është i nevojshëm për të themeluar, për të bërë, por jo vetëm i nevojshëm, por që njeriu natyra njerëzore e plotëson. Kështu që titulli është Dua që. Ta lexoj? Po, patjetër. Dua që vellu të më bëhet kaltërsia qiellore. Gjerdan në qaf, luleborët e Kosovës. Unaz në gisht, nga grunajat e Kosovës. Gur të çmuar në vesh nga minjerat e nëntokës. Tu flulesh në dorë me buzhuret e tokës ardhbërore. Kështjell ku das ma mbahet në malet e rrugoves, te altari të më dërgoj baba i plak trimërori, të më presë buzëqeshur Sokol Djali i Kosovës. Bukur kjo, shumë e bukur, definitivisht. Shumë e bukur. Dukuruar që gjitha qiftet të kenë jetë të lumtur dhe... Unë e përdu me pyta Arnorin që shkera gukur e ke dëgju për hirtë parë, edhe e ke lezë. Edhe Vlora vjen prej një aspektit të artit, që është arti letrare, edhe unë e vi normal prej një aspektit që është me artin, arti muzikore, edhe normalisht disa gjëra thjesht besohen, disa gjëra thjesht shijohen ose imagjinohen, nuk arsyetohen, nuk argumentohen. Ajo që vjen prej kësaj poezie që ka shkruajtur Vlora thjesht shijohet. Nuk ka vend për argument, sepse unë e di çfarë do të thotë ti jesh artist, edhe të vi diçka nga brenda. Kështu që është një mesazh më shumë se sa një poezi, është një mesazh për të rritë që ta respektojnë institucionin e familjes. Aha. Familia është institucioni kryesor i çdo gjëje, boshti kryesor i çdo gjëje. Pos pat familje, unë nuk mendoj që asti sfere jetës mund funksionoj ose mund na duhet. Kështu që institucioni familjes për te polarizimeve që bëhen në përgjithësi, so, familja është ajo që e mban këtë shoqni, e mban rendin shoqnor. Kështu që ma shumë se sa poezi, mendoj që është një mesazh për trit ata që duan me kriju institucionin e shenjtë të familjes. Do me thonë, Vlora Ceke, që shumë prej poezive ti ka dediku ty edhe ti ka kushtu, po mi të rëson, Arnuri, a ka ndoni shkrim, ndoni poezi, ndoni letër thjesht që ja ka kushtu Vlorës? Unë me thonë, drejtë, njëherë ja kom uru ditë lindjen. I kom betë në qafë. Njëherë ja kom uru ditë lindjen edhe... e ku marrë një shprehje prej internetit. Po? Një uru ditë lindjen e zbuloj, zbuloj që e ku marrë prej internetit edhe tani... A ishte shumë e vështirë kjo zbulimi i asaj që... Me, e lidhja ishte shumë interesante, por prap nuk më zgjante që është burim i Arnorit, unë tashmë një. Po. Kjo shkruan bukur kur të shkruan, okay. Shkruan bukur. E dhe rastisht duke lexuar më doli me thënia e njëjtë. Tash, wow, me mendim të kopjuar nga interneti më ka urdhë lindjen. Edhe më nuk e pas këtë praktikuar asnjëherë. I mbeta në qafë. I du gjërat që rrjedhin prej shpirtit, që janë të natyrshme, që janë kështu që se di ndoshta pa lidhje e kam tepru, po pa dashje. Është ndoshta kjo pjesa tjetër që kam dosh diçka origjinale nga ti. Mirë, okay. Nëse jeni gati, mund me fillu me pyetje, do me thonë që janë edhe për Vlorën, po edhe për Arnorin. Gati, unë jam gati. Pyetje që janë pak ma me spes, se okay. Realisht në dhe tash ke bënëm e zhvillum një bised relaksuse, po koha është të jetë shumë shpejt, kështu që jemi me lojen a një shien në rubrikën Kushka. Pyetjet janë për burrin edhe pyetjet për gruan sigurisht, po filloj me Vlorën. Me Vlorën, po kam dëshirë me fillu. Në rregull. Do me thonë, pyetjet janë për Arnorin,
edhe nëse jam pyetjet e sakta, atëherë kurorzohet me një përqafim ose puthje. Nëse jo, atëherë pason dënimi, po dënimin e merrni jo vetë për sipër, kështu që s'po dojmë na me u bë shkasin ndonjë debat këtu në studio. Rrobat elegante apo sportive, çka pëlqen më shumë Arbnori? Elegante. Po besoj që është saktë, sepse u përgjigj më një herë. Gjëja më e çuditshme që mban partneri në shtëpi. Gjëja më e çuditshme që mban partneri në shtëpi. Pak e vështirë, kjo ta mendoj pak. Po. Diçka ndonjë suvenir, ndonjë letër, ndonjë çiftelish. Okej. Okay. Edhe sharkish. Edhe janë nga më të vjetrat koleksion.